O i tregon se të vlani avrau Jovica Utviq, kështu së pak u thuet në këtë dokument që pretendoa të jetë një dëshmi sërbit Ranko Tepavac. Letra jep detaje për nxarën e prilit të vitit 1999, ku u ekzekutua 23 shqiptar, e cilët si pas kësaj dëshmi u groposën në kaludur të vogël të zubin po tokut. Por kjo nuk është se i bën shumë për Ibrahim Recit, vlaj të Idrizit, ishdukur para gati 14 vjetësh, e cili atëher ishte kryetari LDK-s në Skanderaj. Ja, unë nuk besaj që gjallë kur. Edhe atëherë s'kum besu. As atëherë, as tash. A i thot se me njëherë pas shtu së të vlajt, shumë individ ju parashitën e i than duke e gënyër se i drizi është i gjallë. Qitëmi që ka shtë 30.000 morka ka Gjermane, unë e të gjoj të bi vlaun. Tha shpo qitëme gjallët me të alargjën, 30.000 për 100.000 morka. ka. Reci shfaqet shumë i shgënyër me autoritetet që si pas ti nuk bëndjë, e asë që u interesua ndo njëherë për fatin e këti grupit të të zhdukurve, ku ishin shumë personalitetin nga Mitrovica e Skënderaj. A i thot se njëherë është ullëmtuar për varezë masive në zubin potok, mirë po jo në vendin ku është thënë se mund të ketë ku foma. Dryshe Gazeta Zëri shkruan se pas dënjës e deklaratës për polici në unë mikut dhe shërbimin policor të Kosovës rankot tepavac pëshjet dikon në Sërbi, nga frika se mund të avrasim për d